Ndje hem në i form, në i motivuar se kur. Se ka aftur këtë vendimi gardës pikërisht këto ditë ku opozita po zhvillon protestën dhe ju keni dhënë ndërhiqje nga mandati si deputet? Një gest frigacaku dhe akmar si e Diramës, po unë jam midis qytetarëve më i fortë se ku do tjetër dhe do vazhdoj çdo minutë, çdo orë, çdo ditë, çdo javë betejën gjerë në çmontimin e narkoshtetit në Shqipëri, gjerë sa shqiptarët të votojnë të lirë si që takonë. Këto dëshmojnë dhe njerë se në gramat e fundit, regjimi kakistokratik nuk ka të ardhme. Nga ana tjetër, rrafshin personal, kjo është mbathje e dytë e Gramozruçit. Jam mbathi një herë në 96 me rrobat e të shoqes, kaloj në Kakavi dhe Maprun dhe filmin posdesha ta turproj, sot dje e bëri të njëjtën gjë, e mbylli dhe jam mbathi. Kjo është mbathje. Si e shikoni reagimin e ndërkombëtarëve të cilët kanë bërë përpjekje që opozita të mos dorëzojë mandatet? Natyrisht, komuniteti ndërkombëtar ja çdo lloj mendimi se mund të mbështet aktin e deputetëve të opozitës. Por deputetët e opozitës e bën atë në emër të vlerave, në mënyrë që të mos qëndrojnë si fasad në një parlament ku ka kriminel, vrasës, trafikant, më shumë se në çdo komunitet tjetër, mos qëndrojnë me ta, po të dalin tek qytetarët për t'i rikthyer Shqipërisë dhe njëherë votën e lirë dhe për çmontuar narkoshtetin.